Ko, është ashtë i shojmë edhe lajmet e Superligës femrave në basketbol dhe ligën e partë të meshkujve të Kosovës. Në kuadrë të gjirës 4 të Superligës femrave, këte vikend u zhvillua edhe derbi i madh ndërmjet Prishtinës dhe Bashkimit, të cilin e fituan Prishtinaset. Në vazhdim, raportin nga kjo ndeshje më pas rezultatet dhe tabela komplete. Skuadra krye qytetasi Prishtina ka arritur triumfoj në derbin e gjirës së 4 të Superligës ndaj KBF Bashkimit me rezultat 77-61. Me takimin që u zhvillua në palestrën 13 qershorit të Thërandës, Prishtina në rolin e Niko Qirës, që nga momenti i parë i takimit ka qenë avantazh, duke mos e rrezikuar asnjëherë brenda 40 minutave lojë. Edhe pse dy skuadrat humbën nga 22 topa respektivisht, Prishtina shfrytëzoi shumë mirë këtë detaj, duke realizuar 24 pikë, teksa nëntra pezë ishin dominuese me 42 pikë të shënuara. Fantastike në këtë përballje ishte qendra Sara McBike me plot 26 kërcime dhe 21 pikë të shënuara. Krahas këtyre numrave, McBike dha 5 asistime, vodi 3 topa e bëri 4 blokada. Me shifrat magjike prej triple-double, për paksa nuk i kompletoi kapiteni Arnore Përçoku me 14 pikë, 10 asistime e 7 kërcime. Po aq pikë i ka shënuar edhe Aisha Robertson, duke shtuar 7 kërcime, 2 peshqe, 5 asistime e 5 topa vjedhur. Teksa listën e lojtarëve me pikë dyshifrore mbylli Agnesa Ramani me 13 pikë. Trajneri i skuadrës Prishtinës Vidan Shatri u shpreh lumtur për këtë fitore, duke theksuar se ishte mbrojtja në çerekun e parë që bëri diferencën në këtë përballje. Të drejtën, normal, është fillim i mirë i kampionatit, kjo ishte loja e parë tëm ashtu më e fortë në kampionat, pasi që kemi pasur 3 ndeshje me atleta. I uroj vojzat për fitoren dhe po mendoj që javën tjetër kemi pendën dhe të shqyqojmë të vazhdojmë këtë histori. Në humbjen e dytë rresht të bashkimit, 4 lojtare mbyllën ndeshjen me pikë dyshifrore. Nga loja e mirë individuale u dallua Irma Konjusha me 15 pikë. Dyshifror të dyfisht për pak sa nuk kompletoi Era Shatri, që në 40 minuta lojë realizoi 14 pikë edhe 8 asistime. Nga forcat e huaja u dallua vetëm Barnes, që realizoi 11 pikë me 6 kërcime, teksa kapitenja e skuadrës Ulpiana Emra realizoi 12 pikë nga ato dy treshe. Pikrisht për mikrofonat e Art Motion, kapitenja Emra tha se asgjë nuk ka shkuar sipas planit që nga çeriku i parë. Realisht e nisëm shumë keq këtë ndeshje. Fillimi ishte katastrofal, lirësh mund të them, asgjë nuk shkoi që nga fillimi i ndeshjes, edhe pse u munduam shumë në pjesën e dytë të rikthehemi, edhe patëm edhe momente të mira të lojës, megjithatë ai disavantazhi krijuam në pjesën e parë të ndeshjes ishte i paarritshëm dhe realisht nuk shkoi sonte asgjë, do thotë ne, as nuk arritëm të aplikojmë ato çka ka kërkuar trajneri prej neve, edhe po mendoj që ishte një problem definitivisht dhe gjithë ndeshja sonte. Ishte seria 6-0 e kryuar fillimisht nga Prishtina, që i dha shuplakën e parë Bashkimit në këtë përballje brenda 2 minutave të parë. Teksa në 7 minutat e radhës, superseria prej 17-7 bëri që e përsia të thellohet në plus 16, 23-7. Në këtë moment, vashat e trajnerit Ezenqi shkuan në seri prej 5-0 për të ngushtuar rezultatin në përfundim çerekut parë 23-12. Furia e njëjtë nga Prishtina ishte edhe në çerekun e dytë, ku brenda 8 minutave thelluan avantazhin me shënimin e Dekat në plus 21 pikë, 40-19, teksa pjesa e parë me shënimin e Barnes të Bashkimit bëri që të përfundonte me rezultat 40-25. Në çerekun e tretë, Bashkimi u pa më solidë në parket dhe pjesën e vetme pozitive në këtë ndeshje e pati në 5 minutat e para. Portokalle zezat nga Prizreni me një seri prej 7-0, ku rezultati ishte 43-27 për Prishtinën, bëri që rezultati të shkrihet në 9 pikë me shënimin e Barnes në 43-34. Por sërish, vashat e Fidan Shatrit u mobilizuan në mbrojtje, duke përfunduar 30 minutat me 14 pikë avantazh, 56-40. Periudha e fundit e ndeshjes ishte vetëm përmbyllëse për Prishtinën, duke rritur epërsi në 20 pikë, 77-57. Me shënimin e Robertsonit, teksa ndeshja u mbyll me rezultat 77-61. Me këtë fitore, Prishtina është në krye të tabelës si e pamposhtur dhe javën e ardhshme udhëton në Karagaç për të takuar me Penzën, ndërsa Bashkimi me humbjen e dytë rresht zë vendin e tretë dhe gjirën e radhës prej Tripçën. Pra, rezultatet janë këto: Kastrioti Penza 16-131, Prishtina Bashkimi 77-61 dhe Trepça Vllaznimi 42-70. Në dy pozitat e para janë Penza dhe Prishtina me nga 8 pikë, pason Bashkimi në pozitën e tretë me 6, tri pozitat e fundit i zënë Trepça, Vllaznimi dhe Kastrioti. Ndërkohë zhvilluan edhe ndeshjet e gjirës së tretë të ligës së parë të meshkujve dhe u arritën këto rezultate.
AS Prishtina, Feroni Heli, 107-64, Istogu Prishtina e Re, 70-67, Vushtria Borejan, 79-61, Vllaznimi Dardanët, 95-58, si dhe New Basket, Marigona Hill Prishtina, 141-128. Tabela duket kështu, në pozitën e parë dhe të dytë janë Vllaznimi dhe Istogu, me nga 6 pik, me nga 5 pik janë New Basket, Boreja, Vushtria dhe Prishtina e Re, 4 pik i ka AS Prishtina, ndërsa 3 pozitat e fundit, me nga 3 pik janë Marigona Hill Prishtina, Dardanët dhe Ferrën Heri.